Ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim u përçoi drejtuesve të institucioneve sistemit të drejtësisë mesazhin se për Shtetet e Bashkuara korrupsioni përbën cënim të sigurisë kombëtare. Diplomatia amerikane solli në vëmendje vendimin e presidentit Biden për të shtuar Shqipërinë në listën e vendeve ku do të aplikohet edhe konfiskimi i pasurisë. Muajin e kaluar, presidenti Biden e bëri të qartë se Shtetet e Bashkuara e konsiderojnë korrupsionin një kërcënim për sigurinë kombëtare. Si pasqyrim i kësaj politike të re, presidenti Biden zgjeroi shtrirjen e urdhrit ekzekutiv për personat e përfshirë në destabilizimin e Ballkanit Perëndimor për të përfshirë Shqipërinë, për të identifikuar sjellje të tjera të dënueshme dhe për ta bërë urdhrin ekzekutiv të zbatueshëm ndaj një game më të gjerë personash të përfshirë në aktivitete që çojnë abuzim serioz të drejtave të njerëzit në Ballkanin Perëndimor ose që kanë të bëjnë me korrupsionin. Sipas ambasadores Yuri Kim, ky urdhër duhet lexohet si një motiv më shumë për të rritur luftën kundër korrupsionit. Ky urdhër ekzekutiv duhet të nxjerrë zyrat e prokurorisë të gjithë botës, përfshirë Shqipërinë, të dyfishojnë përpjekjet për të luftuar korrupsionin. Ulja e numrit të prokurorëve për shkak të procesit thelbësor dhe kërkues të verifikimit kalimtar, ndërlikuar nga pengesat e paparashikuara të pandemisë së COVID-19, theksoi nevojën e përshtatjes së vazhdueshme dhe nivelet më të larta të performancës. Ky apel i diplomatës amerikane u pasua nga angazhimi i drejtuesit të SPAK-ut Arben Kraja, i cili paralajmëroi se arrestimi i kreut të bashkisë së Lushnjës është vetëm fillimi. Lufta kundër krimit organizuar, korrupsionit dhe në përgjithësi të hetimit të rasteve të në rezultatet e lartë. Duhet kemi parasysh që ato që ndodhen të ditë e fundit, janë dy tre ngjarje që janë bërë publike, kemi dhënë njoftime, nuk është fundi, është fillimi i një produkti i cili ka kohë që ne punojmë për të. Një ditë më parë, Prokuroria e Posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit arrestoi kreun e bashkisë së Lushnjës, Fatos Tushën, me akuzën e korrupsionit të shpërdorimit të detyrës, duke shënuar rastin e parë që SPAK godet një drejtues të pushtetit vendor.